Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Nuk e prisnim, Bardhi bën paralajmërimin e fortë. Bardhi ka ndezur kureshtjen e fansave me disa postime në Instagram, ku ka zbuluar se ndodhet në fazën përfundimtare të projekteve të reja muzikore. Në një nga story-t, ai ka publikuar një pamje nga studio duke shkruar: "I kam gati 8 këngë. Cilën të nxjerr më parë?" pyet ai duke marrë vëmendjen e publikut. Ndërsa në postimin vijues Bardhi zbuloi se është drejt përfundimit të një EP-je me 5 këngë, duke shtuar se janë këngë që vijnë nga zemra. Përfundimisht e bëra, është tu finalizu kanga e fundit, 5 këngë shpirti për qef, shkruan ai.